me emrë në Allahut më shiruosit më shirëbërësit. Njerëzve është afrua koha e logarisë të tyre e ata të hutua në pakujdesi nuk përgadit e në fare për të. Atyre nuk o vjen asë një kështi re në kuran nga zoti i tyre e që ata të mos talen me të duke e dëgjuar. Të shmangura nga e vërteta janë zemrat e tyre, ata që janë zulumqar dhe duke biseduar fshekta asë thonë, a mos është ky Muhamedi diçka tjetër pos njeri, si kurse edhe ju, pra a do tja pranoni imagjin e ti kur ju po endini. A i Muhamedi tha, Zoti im di për thënjen që tuat në qie e tokë, pra di edhe bisedën tuaj, a i është më dëgjuesi më i dishmi. Ata ta ma dje thanë për Kuranin, ëndëra të përzjera, ma dje thanë se a i Muhamedi, Vetë të trilojë, a jësh poetë le të na e një mrekulli ashtu si u dërguat të mëparshmit me mrekulli. Banorët e qyteteve para tyre nuk i besuan mrekullit, prandaj ne i shkatruam, a mos dhe të besojnë këta. Ne edhe para te nuk dërguam pjetër pos bura të cileve u dham shpadhje, e nëse nuk dini këtë, atëherë pyet një njerëz të dishëm. Ne nuk i bëm ata, pejgamberet, trupa që nuk hanë ushqim e asë nuk ishën të përjetëshëm, të pavdekshëm. Ne u plotësuam pas te premtimin, i shpëtuam ata dhe këtë dëshiruam ne, dhe sa ata që kaluan shdo kufi, i shdukëm. A nuk e kuptoni se ne u ashtë librin në të cilin gjendet krenaria juaj? Ne shpartaduam sa vendbanime që ishin mizore e në vend të tyre solën popull tjetër e ata kur e jetonin forcën e dënimit ton, ikni me shpejtësi. Atëherë atyre u thuaj, mos ikni, po ktheuni në begatit dhe në vendbanimet tuaja se ndoshta do të mund të merrni vesh, e gjithë kjo ishte një ironi kundër tyre. Ata thonin, o shkatrimi ynë, vërtet ne ishim zullumçar. 15 Njerimi tyre vazhdoj ashtu derisa i bëm të korur e të ftohur, të vdekur. Ne nuk e krijuam qiellin, tokën e çdo gjë që ka mes tyre shkelë shko, pa qëllim të caktuar. Sikur të kishim dashur të zbavitemi edhe sikur të donim ta bënim atë, ne do të zbaviteshim në kompetencën tonë, por ne nuk bëm atë. Për kundrazi, ne të pavërteten e godasim me të vërteten dhe ajo e vërteta triumfon mbi të, ndërsa ajo gënjeshtra zhduket e juve jo besimtarve u takon shkatrimi për atë që i përshkruani Zotit si fëmi e tjera. Vetëm ti është zdo gjë që është në qiej e tokë, e ata që janë pranë ti me laiket nuk shprehin me ndjimalsi në adhurim dhe ti, e as nuk u bëhet i badeti monoton. Ata lartësojnë Allahun natë e ditë dhe nuk mërziten a mos morën ata zota pre toke që mund të rinjallin të vdekurit. Si kur të kishtë e në to, në qi e në to, zota pos Allahut, ato të dyja do të shkatëroshin. Lark asaj që i përshkruen është Allahu, zoti arshit. A i nuk pyetet se qka punon, po ata njerëzit pyeten. A përvecuan ata zota tjerë pos ti, tuaj, sidhën argumentin tuaj, ky kurani është argument për këta që tani janë me mua dhe për ata që ishin para meje, por shumica e tyre nuk e din të vërtetën, andaj edhe nuk vështrojnë. Ne nuk dërgua mas një të dërguar para teje e të mos i kemi shpallur ati se, nuk ka zot tjetër përveç meje pra më adhëroni. E ata thanë, i gjithë më shishmi ka fmi, lërgë sajtë qoftë madhëria e ti, ja ata janë ropë të ndershëmë që nuk flasin para ti, ata veprojnë me urdhren e ti. A Allahu, e di qka vepruan më parë dhe qka do të veprojnë, dhe ata nuk përpichen të ndihmojnë pos për atë me të cilin është i kënachur a e ata nga frika për ti janë të pak ujdeshëm. Dërsa, kur shtot për tyre se unë jam zotë posti, dëshkimi për të është gjehenemi, kështu i ndëshkojmë në zullumqarët. A nuk e din ata të cilët nuk besuan se qejt e toka ishën të ngjitura e ne i ndama të të dyja dhe ujnë e bëm bas të jetës së gjdo sendi, a nuk besojnë? Dhe në të tokë, ne kemi kryuar bjesht të palu që të mos i lëkun ata dhe në përto kemi bërë lugina e rrugë në mënyrë që ata të din të orientohen. Qjedhin ua kemi bërë kulm të sikurt, por ata zbrapsen pre atyre argumenteve. A i është që kryoj natën e ditën, djedhën e hënën dhe se cili për tyre noton në orbit. Ne, as njëri njëri për teje, Muhammed, nuk i dham jetë të përhershme e nëse ti vdes, a mos dë të mbes në ata përgjithmon. Çdo kryes, do të ashojë vdekjen e ne në shenjë sprove ju sprovej me vështërsi e kënatësi dhe ju ktheheni te ne. E kur të shojën ty ata që nuk besuan, nuk të marrin ndryshe vetëm se në tallje, duke thënë: "A ky është ai që përgojon Zotin tuaj?" E ata përmendjen e mëshiruesit Rahman e mohojnë. Njeriu nga vet natyra e tij është i ngushëm, e un do t'ua tregoj juve masën time ndëshkuese, pra mos kërkoni tu vije më shpejt. Ata thanë, kur do të jetë a premtim me dënim nëse e thoni të vërtetën? Sikur ta dinin ata që nuk besuan se atëherë nuk do të mund të alergojnë zjarin as nga fëtyrat e tyre e as nga shpinat e as që do të ndihmonë nuk do të ishen jo besimtar. Por atyre do të vi befas, do t'i të rondit ata e atëherë as nuk do të mund të alergojnë dhe as nuk je peta fat. Në të vërtet, janë bërë për qeshtje edhe me të dërguarit tjerë para teje, ata që u talën me ta i përfshiu ajo me qka taleshin. Thuaj, ku shëmbron juve prej dënimit të madhëruarit natën e ditën, por jo ata i këthejnë shpinën këshillave të zotit të tyre. A mos kanë ata pos neshë zotat të tjerë që i mbrojnë, po ata nuk mund të ndihmojnë vetë vetës, e lërë më adhruësve, ata mos besimtarët, as nuk do të pranohen për e nesh në fëqinësi. Por ne u dham atyre dhe prinderve të ty tyre jetë të gjatë me kënatësi, e ata u mashtruan. A nuk e vërejnë ata se ne u pakësojmë tokën nga anët e saj, atëherë a mos ata do të jenë fituos o të humbur. Tuaj, unë u atërheq vërejtjen vetëm me anën e kësaj shpallije, po i shurëdhët e nuk dhe gjonë thirjen edhe kur i tërhiqet vërejtja. E si kur ti godas pak ndo e keqen nga ndënimi i Zotit tën, ata do të thonë, të mjerët ne i bëm vetës pa drejtësi. Në ditën e gjykimit ne do të vëm peshoja të drejta, e askujt nuk i bëhet e pa drejtë asgjë. Edhe nëse është vepra sa peshoja e një kokre të melit, ne do të asqedhim atë, e mjafton që ne jemi logaritës. Ne i patëm dhenë musajt e harunit furkanin, daluesin mes të vërtetës e të kotës, Tevratin, që ishte drit e këshil për të devotshmit. Të ciljat i a kanë frikën zotit të tyre edhe pse nuk e shojnë dhe ata të cilat i a kanë dronë kiametit. Edhe ky, kurani, është këshil, është i bekuar që ne e shpalëm, a ju po e rëfëzoni. Ne i dham Ibrahimit herët të mbarën, sepse ne kemi njohur mirë atë, i a dham të mbarën se e meritojë kura i babaj dhe popullet të vetu tha, që janë këto statuja që i adhroni. Ata than, i gjetëm të parët tanë që po i adhronin. A ju tha, edhe të parët tuaj e edhe ju qartë ishi të humbër. Ata than, me gjithë mend e ke apo mos pëtadhesh.